Urdhno? Po hajde fol për kamerë. Albini. Ai tha LDK-ja, ti po thua Albini. Albini. Ai tha Rugova do. Rugova nuk është. Po kush? I ma i miri. Kush është ma i miri? Veç një moment i nderum tash. Urdhno? Po hajde fol për kamerë. Albini. Ai tha LDK-ja, ti po thua Albini. Albini. Ai tha Rugova do. Rugova nuk është. LDK-ja. Po LDK-ja, kush ka me LDK? Pse Albini sipas teje? Ka punë ka bo shumë të mira. Ka bo shumë të mira. Tri të mira përmeni edhe çka i thu përmes kamerës sot. Po tri të mira, veriun e ka çliruar, Një, dy, shtesat për fëmijë, tretën. Pensionistat. Çka i ka bo pensionistat? Jo ka rrit, pak a shumë e ka rrit. Lumiri tha 300 ka me bo. Po edhe 600 i ban Lumiri. Po thua. Po. A janë gjasat reale për mu bo ajo? Po. 600 për mi bo Lumiri janë gjasat reale. Problem është. Problem. Faleminderit shumë, për shëndet. Po.